Michel Green Studio! Po mjaft, mjaft po them se... Okej, ta hapim dhe një bëdysh tjetër. Sa mirë. Sa bukur është. Sa bukur është kesh një emision të ndin. Ti hap një bëdysh edhe gjithë duar të rëkallasin si ku qa bëre. Do të thonë, thjesht po pi bëdyshën. Me që a fjala gjithë bëdyshat që konsumohen në TV Klan, janë falas, kështu që... Në qofë se doni pini bëdysh, kaloni tuk e studio ime. Dhe... Letë shpërthej bëdyshi! Okej, tani vëmëndje gjithë shqiptarët e Kosovës, vëmëndje gjithë diaspora, sepse e di që tani do të jepet sqarim gjitha pikpytjeve që keni ngritur këto dy javë. Një nga moderatorët më të famshëm të Kosovës, ai që ka 17 vite që punon për një televizion, ka bërë një divorc. Jo me gruan, por me televizionin me cilin punonte, ka shkaktuar jo pak reagime, pse si hiku, rishfete, ka marr, uzi, qa do bëj, qa do ndodhi, zonja zotrinj, mirëprisni këtu, do vi do pi jo një kafe, po një bëdysh me mua, Labi! Labi ti, o Labi ti, s'ka si ti, o s'ka si ti. Kushtë të të moje i ashtë për, je i në në dori. Labi ti, o Labi ti, s'ka si ti, o s'ka si ti. Kushtë të të moje i ashtë për, je i në në dori. Amor Labi nuk! Oh, Labinot! Erman, me që anise, me qeshme se... Jo, jo, diun, kemi me halë qeshme neve. Shiko, unë nuk kam kafe për ty, pavarësisht se ti ke gjitho vite që pi kafe, po një për dysh do të tajaf me knajsi. Faleminderit shumë, respekt shumë të malë. Gëzuar! Gëzuar. Ore, Labi! A digjonë këngë Labi ti, apo vetëm me Çifteli? Nuk është që nuk digjoj këngë Labi. Sa bukur e bëra unë? Me Çifteli. Ta studia me Tufana me Çifteli, më du. Me Çifteli! Ermal, s'pare fillimisht kisha dashtë me të falenderu. Në anën tjetër edhe mi përshëndes gjithë shikuesit e Dzing Mermalin, përshkak se unë e di që emisioni... Ti falenderon mu? Emisioni për pësë që ka një shkushmërit madhe të kju këtu në Shqipëri, por mujë me të mënë lirisht që gjitha të trojët shqiptare dhe gjithë ku ku ka shqiptare o i di që ka shkushmërit madhe. Falendej shumë dhe mos më falenderoj ty mua, sepse unë duat falenderoj ty, sepse e di shumë njërë që të gjithë emisionet ose programet, programacioni të kanë kërkuar që ti t'ishe i pranishëm, por t'i zgjodhe Dzing Mermalin që t'flasësh. Ja! Ja ku jemi. Okej. Bo, zdutaj, zbërthesh pak gjaketën? Fum, duke që... A di shfarë si kleti, bo, e kom se është... është tira e farë. Në me thonë që... E kom një intervjis kështu pak ma gjatë. Se mësu gjithë mund me marë intervjisa. Shtriu... Se kemi punë. Ta sqarojmë që i këta një publikun e shqiptarve të Shqipërisë, e shqiptarve të Kosovës, e shqiptarve të diasporës, e shqiptarve ku do që ndodhen se janë botë gjithë me rakë. Do me thënë, ti hoqe dorë vetë nga televizioni, apo të hoqen? Ermal, thëmë drejten një farë mënyre, unë me hoqe dorë nga televizioni nuk asë njëherë jo. Përshkak se prapë unë jam pjesë e televizionit, që ku jam? Jam bashkë me shikuesit, por në anën tjetër unë e tërhoqa vetën,
nuk më hoqen askush, edhe kam tërhoqen në mënyrë ndoshta që nuk është as pak as nuk është edhe e drejtë, edhe jo etike, por sidoqoftë që tjetë, ishte vendimi jam mbas 17 vjetëve që isha pjesë e televizionit. 17 vjet, 17 vjet në radio televizionin nisëm. Nuk e kam kuptuar asnjëherë pse quhet RTV 21. Pse është themeluar edhe në shekullin 21. A në shekullin 21, okay. Po mirë, thyt vërtetën, pse e mbyllë emisionin apo të mbaroj kafja? Kafja nuk mbaron asnjëherë, sepse unë e di që edhe tani këto momente derisa flasim ne, unë e di që shumica e shqiptarëve kudo që janë edhe që na shikojnë ata kafën e kanë over vetes edhe pin kafe dhe na shikojnë edhe neve. Kështu që kafja nuk përfundon, edhe nuk ka përfunduar, as ka përfunduar akoma, për shkak se një kafe me lavin ekziston akoma dhe ka më ekzistu. Bashkë me shikuesit. Po mirë, po me afërditën dhe me Xherrin, u prishe? Jo, as pak. Unë më thon lirisht që i kam për me plot dashuri, me plot zemër, për shkak se të dyjat i kam konsideru si nana, për shkak 17 vjet kam punu bashkë me mua, më kanë rrit sot dhe më kanë sjell këtu ndoshta ku jam sot. Raportet nuk prishën as pak. Raportet nuk prishën as pak, aq më tepër duke marr parasysh sepse e kam kalu një jetë tërë, gjithat edukat, gjithat shkollim, gjithat dashuri që më kanë jap, ku shpesh herë unë normalt, unë po jetëm për herën e parë, ndërsa edhe për shikuesit, sepse unë zyrën afër ditës, zyrën e Xherrit, në anën tjetër ato i kanë edhe ulset, ato shtrata që i kanë edhe, edhe në zyrët të tërë, unë shpesh herë ndërsa kom flejt në zyrët të tërë, jom qu në zyrët të tërë, kështu që... Po, i kanë gjitha, se i kanë si apartmanet vetat në televizion. Po mirë tani, si unë datë, si ndodhi, bë takime, ratë dakord, ratë dakord, si ndodhi divorci? Ermal, 17 vite isha pjesë e televizionit, edhe në basë 17 vite, faktikisht, unë ndoshta nuk e prita 18-ën që të pavarësona pi prindve, edhe dalë edhe të punojnë ndoshta vetë, një vjetë ma herë, 17-ën edhe ika. Kështu që pavarësimi o arë një famënyre, unë thash, jo ndoshta edhe ashe regullë, përshkak se unë kur e përfundova vitin e ri, edhe para se të hymë, dhe me thonë, veç në vitin e ri, unë i kisha bërë disa planet mija, disa konceptet mija, ku faktikisht e regjistrova edhe si produksion temin. Pra një kafe me labin është tani drejtat e autorit i këti? Po, është produksion në veti, edhe regjistrova si produksion timin edhe mendova, dhe me thonë që nesër mas nesër një tardhme, në fakt që të punoj vetë. Punoj me produksionin tim, punoj gjithçka për vetë vetëm, përshkak se 17 vite punova për televizionin, po mbi gjitha punova edhe për vetë vetëm, përshkak se unë e kom dashtë, vazhdoj të du, e bëj atë punë edhe punën që e kom bo, e kam vrejt ndështë edhe shikuesit se me plët dashuri, me plët dashuri edhe me plët vullnet e kam punu. Por, kur është punat e shkëputja, nuk e di, unë prita ndështa këto gjatë 17 viteve që të këtë ndryshimet e televizionit, përshkak se për pas postit, që kalova si producent i televizionit, po për pas postit nuk ndryshoj kur gjo, edhe mendova dhe me thonë që faktikisht masis ndryshoj kur gjo me taj se e disha edhe të ardurat, e disha bugjetin, e disha gjitha ato. Nuk urrit rroga lap, urrit rroga apo jo? Urrit posti. Roga jo. A, po t'jesë pas ka ndryshu fare. Po, nanën tjetër, mendova. Po, shtë duhet posti më qënë. Po, unë mendova me ndryshu vetë, edhe kështë që... Po, ti post ha për darke dhe për drek, apo rogën. Tani, ore, si unë dave, si i the, si a komunikove që do iki? Unë isha... Në fakt, për vitin e ri... Se kjo është pisa më vështirë, komunikimi. Në Zvicër dhe në Gjermani, edhe me një SMS. 17 vjetë punë dhe jetë divorcu me një SMS? Po. Po t'i kështë që një e-mail pakten? Ndështë është, unë thash edhe pakës ma ere, të është mënyrë... Po mi, atërë që ke, je prish me Xherrin edhe me afërditën. Jo, unë s'prishna. Nëse jam prish me mu, unë s'prish ta. Ta shi, Xherri me afër ditën, më thej që janë dy mama për ty. Pa. Dy nëna. Pa. Ta shi, s'mon t'jenë dy mama. Kush nga këto të dyja është babaj?
Po e lëm Florinin edhe Eugenin. Okej. Okay. Këto janë dy babollarët. Pa. Pra ti ke dhe dy tut, u bërë me tre mama me tre baba. Allah, Allah. Tani, e ke sigur që nuk e prish me këto dyja? Po. Okej. Okay. Okej. Okay. Po çfarë do bësh tani? Tani... Çfarë do ndodhi me ty? Apo do futesh kështu... Shumica po e presin dhe me tonë qa do të ndodh me Labin. Hë, pra na e thuj qa do bësh më burë. Me emisionin qa do të ndodh, por unë po e tonë për jenën e parë këtu të këti, se do të ketë një kafe me Labin, do të ketë Labi prapë në televizion. Do vazhdosh? Pa, pa. Pra, një kafe me Labin, 13 vjetë eksperiencë, 13 ishte një kafe me Labin. Vazhdon për sëri dhe si do funksionet, apo të bësh duke klani dhe s'di gjënd? E aty e nuk e di. Ka thunë që Sandri? Nuk po e thëm kush ka thirë, kush s'ka thirë, po mbi gjitha... Po ke pas besoj oferta nga producent ndryshëm nga televizionet? Mirë është, gjithë shka ka shku mirë, mënyre më atë mirë, në anën tjetër unë për veti pëndina mirë. A kishte nga ata njërës që t'kanë komentu, t'kanë gjujt që ja, buk shkali, Neti 17 vita aty, edhe hiku, i ktheu krat. Të ka ndodh ty? Muë? Muë ndodh gjdo vit. Ore, ue, shikote shi. Më lejo se manzore e topin të zhysun. Më lejo ti them në emrin tënd, për rastin tënd, gjithë tyre që kanë thënë diçka për ty. Sa? Unë dhe Labi jemi lojtarë, si që janë lojtarë, si që është Messi dhe Ronaldo. Televizionet janë ca skuadra, si që është Real Madridit dhe Barcelona, të cilat shesin dhe blejnë lojtarë. Dhe ne shqyqin në shesin e në blejnë. Shqyqin! Nuk ka absolutisht asë gjithë keqe që lojtarët ndronë. Shqyqin nuk kemi dështu, se s'na kishin blejnë. Qa fletër? Unë vdes për të shqit. Po, se tanë, thonë të si, ti si e për të shqit. Të shqitur? Po, së shqite, do të që nuk vlen, nuk e vler. Jo, definitivisht. Mirë, unë besoj që ti do kesh një sukses akoma më të madh, sepse interesi, me thënë drejten, është amplifikuar nga gjithë të lajmet që dolën, edhe... Ermal, unë nuk e kam bo për me konë qëndër vëmendjes dhe me dojnë në përndojnë. E di që e ke bo për lekë, se ke bo për vëmendje. Ashtu si shte unë, gjithë luftojmë për një tarë me matë mirë. Po s'ki tur fare, vamos. Se cili për i neve luftojmë për një tarë me matë mirë. Gjithë më për atë luftojmë, unë do të danë pension 20 vjetë. Ermal, gjatë këtëve 17 viteve unë e kom një banes dydhomshe, edhe ato kredit paguj akoma. Mos ja fut kotë. Po. Qa fut jela? Po. 17 vite në punë televizion dhe ke i banes me kredit? Po, një banes dy dhoma që me kredit. Me dy dhoma? Po. Nga to dhoma, si dhoma që? Dhoma të voglë. Ua, mor lap! Kreveti nuk është maj malë se tavolina jo, të se zanë të dhomë. është dhoma voglë. Po. Një banjo kemo? Po. Edha e voglë. Një banjo këshu? E voglë, shumë e voglë. Po ti lash në kome? Në kom. Po, bo, Labi! Në kom. Si ke më përpara, më buri dhe o si nuk i ke më përpara. Nese, them se po të lëvizësh mirë, ke përta bëj apartament tjetër mrena vizit. Ja, nuk është më rëndësi a e bleva apartament. Okej, mrena 6 mujve. Jo, më rëndësi është që në fakt do të punojmë në produksionin, nuk është vetëm një kafe me Labin që do të vjenë, po janë edhe projekte tjera. Ky tani do të jetë produksioni jotë, kemë bledhe ekipin tëndë, i ke gjithë njerëzit. Gjithë i kam. Shumë bukur. Kam gjithë, kështu që nuk i dihet. Kur e ke si, kur të bëhen gati njerëzit që të të shofin? Gjithmonë e kom pasë edhe tërhekjen, dhe më thonë edhe në anën tjetër, po e flasë haftas, shumë haftas, edhe të puna e familjes në anën tjetër, edhe të fejesa, unë kam dalë tap-tap, pa pritë, dhe më thonë pa e pritë asë kosh, përshkak që nuk kom qef asë njëherë që të flasë, do bëhet kjo, edhe në fundë, kur gjo. Kështë që po e lopë, ja lo kohës kur. Ndoshta nuk e ke shumë mirë, e ke gabim pak të...
Vetëm folë, vla, folë që do bëhet kjo. Edhe sikur mos bëhet, dikush që se ka pa fare thotë, sa bukur u bë ajo. Jo, ajo që ndorën reklam. Ato nuk e du, ato nuk e du. Publicitetin para kohë. Ri, pra, do maj kushin. Publicitetin para kohë nuk e du. Lab, tek emisioni një kafe me Labin, të kanë lëndo njerë bakshish, tek ajo kafja, ke filxani kafes? E në manër i përmenda pakës më por banesëm, po të në kishin lëmë bakshishë, po të kisha atë musafir të ftumë, me pages, unë dhej sëtë para klonit, të kisha vendosë aeroplanin privat, dhe isha artët e në studio. Po mi më se... 13 vjetë... 13 vjetë, Ermal, 13 vjetë një kafe më Labin, 13 vjetë ka një euro, ojhon 13.000 euro, pini musafirit. Po ti kanë bo... Ti kanë bo ca akuza, me thënë drejten, që njerëzit kanë pas bo dhurata, që të vinin aty. Kuj si pëlqenjë dhuratat, po ma e keqë është që të kishin qenë ato dhurata realitet, dhe më tonë, që përpollë, dhe më tonë, puna e makines, dhe më tonë, që kam vetur, dhe më tonë, që më kam ble. Shkur të agashim që kam një mike shumë të mirë, është përpollë që ma ka ble makinen, po ta kisha makinen, në isha arë me makinë timen, këto edhe isha arë dhe isha parku, pra... Në kësaj shkurt e gashit mu? Se edhe unë kam në bërë për një makinë. Po problem... Problemi është që... Jo, realisht, realisht... Realisht, kush nuk ka nevoj për makinë, por mbi gjitha, dhe me thonë, nuk kam nevoj që ta kem një makinë aq ma te për pidikujna, prej një këngëtari apo një artisti. Puna jote dhe ndjersa e dikuj tjetër nuk të knaqë. Të knaqë ndjersa jote dhe puna jote. Edhe... Sa bukë ke folëtu? Unë për e thëmë shumë hapë, tas për e thëmë dhe me thonë që nanën tjetër që edhe shikujës kam pas rastin dhe me thonë të kem loj musafir, kam pas rastin që të vinë diri tek recepcioni televizionit edhe të masjelin CD-n, për shamu, për transmitin kongës, për nanën tjetër edhe të më fusin një 50 euro, për e marë shambull, apo 100 euro. Kom pasë ras që kom marë, ja kom marë paret, ja kom japë CD-n edhe i kom tonë që ku i kje CD-n, që ku i kje paret edhe mo mos më hajde. Për shkak se ftyra o shtyrë, edhe një herë të shkon edhe mo nuk thehet. E mbi gjitha unë thash, parja e dikuj tjetër, nuk të knaqë. Muj me tonë, Ermali, muj me tonë këtu lirisht, diri me sot sa jam, dhe me tonë edhe sa jam pjesë e televizionit, sa kam qenë pjesë e televizionit. Lirisht muj me tonë që del dikush, hapë ta se dhe të që të thot që unë Labin e kom pagu për me qenë pjesë e emisionit, unë dal publikisht edhe thamë, po, ka qenë që kjo. Po, nuk kam e dal kur, as nuk kam e ndodh kur, kjo që faktikisht kam marrë ndo njëhere rrishvet për dikujna që me pas pjesë e emisionit. Ka pas në njërë një, sepse ti ke shumë vite që e bëmë të punë, po jo gjithmonë, jo shdo javë, jo shdo djelë, ti ke qënë i qetë ose i gëzuar. Ka pas në njërë që të kanë dotë në një problem për shumë, në një dhimje koka, ose në një problem me dikë, edhe ti është dashur të alësh aty mbrapa kamerave, atë halë, edhe të paset vazhdosh emisionin? Rëmani gjatë tëre viteve nuk ka. Njëri që nuk balafaqohet me sfidat edhe me vështirësit edhe me punën me gjitha këto. Ka pas shumë momente të mira, të lumë të na, po ka pas edhe momente të tjidhura. Po e flasë dhe me tonë një sakrifis, më dështa edhe një anë tjetër që neve gjithmonë ashohin të busqeshur, gjithmonë ashohin me gaz, gjithmonë ashohin me batuta, për në anën tjetër nuk e din mrenda për mrenda neve se qka është apo qfar kemi mrenda për mrenda. Është shumë interesante edhe për e thëmë, dhe me tonë kështu për e thëmë për herën e parë, ndështa përdu me të regu një rast që Rafsh e Barabartë, regjisorit edhe t'juj, kur të ndëgjën tash, ndështa mundet me qenë edhe një film i shkurt, mrenda, gjithë shka mrenda një periude shumë të shkurt. Mrenda një periude shumë të shkurt, kështu që për e të regoj, shumë hapta se dhe për shikuesit edhe për gjitha ta cilet janë. Më kujtohet si sot që isha u ktheva prej diasporës, se zakonisht që 10 vite unë e gëzoj fatin që punoj edhe me Avni Selimin edhe nanën tjetër jam pjesë e diskotekave edhe atmosferave të ndryshme, dhe me tonë atmosferave edhe qoftë jo diskoteka po salave ku organizohen për festa, jam pjesë e shqiptarve ku do që janë. Edhe
U ktheva prej diasporës, edhe unë kisha lekt në qandë, kisha një jakne, po e kisha edhe një fiat punto në atë periudhë, në atë kohë, po flasë për periudhën para 7 viteve. Para 7 viteve ku, në fakt, erdha edhe unë isa direkt për pej se nuk e di, e kisha një ndjenë dhe më tonë në familje. Shkova drejt familje, se kur hymë renda në shpe, për i takoj gjithë si kishë një periudhë dhe më tonë një 2 mujë që nuk i kisha taku. Edhe po i takoj edhe po e shoh që babi nuk është mirë. Edhe i kthejma dhe më thonë, edhe i thamë, bab nuk je mirë. Më thotë, jo, mirë jam, unë bab nuk je mirë, dhëtë me shku me boni kontrolë. Thotë, jo, jo, nuk, thotë, nuk je, mirë jam, thotë, pëse qa po dokna, thamë. Më duket se pak pjesa e barë këtë këtu është fry, pak pjesa, o, tha, pi birave që i pi, tha, okej, tha, është fry aja, thash. Jo, jo, ne shkojmë bashkë, ta marim bashkë, edhe shkojmë e kishim një, edhe një mik tuja që të shpis, po edhe në anën tjetër ishë fëqi e kishim, ishë doktor. Edhe po e marë në telefon, për i thomë kështu, të sjellë tani. Edhe shkojmë edhe i bënë fotografimin, gjithë analizat e këto, edhe më këthejet, edhe të të këtina, okej, shko shtriju të shpia, mirë, jenë nuk i kur gjo, edhe më këthejet mu, edhe më të të labë. As 3 mujë ditë, mos e pritë se e ka përfshi metastaza komplet krejt e kancerit. A dinë sa e fështirë dhe me thonë që nuk ka tjetër rrugë dalje dhe nuk ka tjetër zgjidhje. Edhe ishtë, gjithë shka dhe me thonë ndodhi, ishte e premte. Kthena qëtundën në televizion. Kthena edhe parkoj në orën 17 e parkoj veturën para në parking. Edhe hy futna në televizion nuk e disha asë ku jam. Dhe me thonë që me thonë mje ku 3 mujë ditë ka prind jëtë ka... Mas jetë, mas 3 mujve nuk do tjetë, është të tmeshme. Edhe në anën tjetër, hyna në televizion, pëta kona, drejtorat ja njësën ja fillun, faktikisht me mafru, afer vetës, mësë me mblonë, shko ma shpesh, do kjo, që të periudhë, edhe shkoj një 4-5 orë në që qëndrova në televizion. Kur dalë për jashtë të televizionit, edhe në e shoh makinën e thyme komplet. E kanë marë me jakne, e kanë marë me qantë, me gjitha këto. E të mërshme, me kulet, me krejt gjitha dhe më tonë ishin aty. Momenti parë që më bjenë mendë dhe vishetiri bankën, e i thëmë të lutna, blokojeni gjirologarin përshkak se kartelja është në kulet. Po unë kisha arru që në gjepë qantës, unë kisha edhe pinin e kodit. Okej, shkoj dhe më tonë gjitha jo, u kry përfundoja jo, e blokova, edhe ishe e djelet, në jesën me të logaritë, në basë gjithë kësaj, unë e kisha emisionin, dola në emision të usë që nuk kam asë gjë. Komunikimin bashkë me shiku, si gjithë do të djelet, busqesh mja, pavarësisht që isha të më tonë mrenda për mrenda kësaj. Pas emisionit, më fëton Blero, shkojmë të Blero, ja fillojmë me këqyrë futbol, të këqyrë futbolin, dytë fansat Barcelonës, futboli, merë një mikë edhe kolegi punës, ishë kolegi i televizionit edhe më thëtë, e kam ditë lindjen, është që kjo, të lutë në hajde për podujev, të lutë në valën, për e përmendje, të valën, të lutë në nuk jam gjendje për më ardhë, emocionalisht, ty të vynë që ta është me dalë, gjitha këto, okej, edhe unë e qona, hipi makine, Blero përshkoj, a jo përshkoj, jo përshkoj, sisha kur qysh dhe më thonë, a di shka thash, po shkoj në banes, të shku në banes, të lap dy kolegë të punës, apo veni se kom vendos me shku për Podujev. Okej, shkojmë për Podujev, nisëm për me shku të Blero, njënë i gjam nuk ish, po e kamuflum, e mbëllëm dhe me tonë me qese, edhe shkum. Po shkojmë për, tu shku për Podujev, tu folje dhe unë isha, radio në kishtim të shu, po këndon Amy Winehouse, edhe po e të regoj që që e kom parë, ka Gjermania dhe me tonë, që që kanë marë, kanë shëndru një qikë që i njënë shumë, është dalë në për qytetë, kanë bo këta, për jo spjegoj, do me tonë, kolegve në vetur të shku rrugës. Edhe një moment nuk i di e rmalë, veç kërë kom bo, kom piskatë edhe vup i kom jap timonit. Që ndodhi? Edhe vi që kom jap timonit edhe kom dalë anash rrugës, edhe di që ka qenë një murë, edhe fakt, po shkojnë atë murin, unë, asë gjësë të ka pasë kur gjënë rrugë, po mu ka dokë vetja që unë sharova një gro prashë. No. Edhe viq e kom marë i kom jopë timonit, papë këtë onën tjetër, kur i kom jopë timonit me dalë pja saj grope, që i shkoj isha me makinë dhe me tonë, anash murit, kjë kolegu që ka qenë këtë onën tjetër, nuk ka qenë i lidhën. Edhe tash, kur i kom jopë timonit, a im kara me kry këto. Edhe kam hupë dhe me tonë, koncentrimin krejt nuk kam po, kur gjohet që unë isha në timon, viq e kom di zhurmen edhe i kom po do drita të kjerë që ma ka po labë. Shkum,
Edhe unë vi që kom jap timonit kerit edhe vi që më fut një mur komplet krejt. Puf, edhe më ka këtu keri prapë për Prishtinë. Më ka në qëllë ma airbega me krejt keri bom i bret. Jam dal për kerit, nuk i di që jam dal vi që nëma nuk i ki i din, jam ull edhe kesha. Nuk disha për i zavallit, jam ull edhe vi kesha. Si i shmendur, apo do një i shmendur kur e, jam dal edhe kesha. Edhe ishtë të ertë, ersi, gjithë shka dhe me tonë, edhe dal e hapi bagajin edhe e mara qejen për me qitë në rrugë që ka ndeshje. Tu esë për me shku se ishtë si këtesë, tu shku me qitë ata vi që kom di një zhurmë të tonë, lëbë! Tlap, vi që më gjujtë, jë më shtetë për ziti, makina këtu më shkelë. Në më shtonë, ndodhi gjithë shka kjo, atë natë. Okej, okay, i thira televizionit, gjalli drejtoreshës le arti, murë me makinë, e heke makinën komplet, krejt, u kry gjithë shka. Shkova në shpe, e djele kja. Zbres të hanën, prej apartmentit ku jetojsha, zbres poshtë, e kisha bankën ofër, hymë bankë edhe thëmë qështu, kom bloku edhe du mi tërhek disa para, përshka këse isha mbet, zera, zera. E më thëtë, më falë veç pej, bankomatit në qendër që është në tërhek krejt para që i kim renda. O, bo, bo, a e qanta ke makina para 2 ditë? A e qanta që para 2 ditëve, dhe më thëmë i ka tërhek, hajni i ka tërhek krejt para të mrenda për mrenda. Si është e mundshme edhe i kërkoj vidja, i kërkoj gjirimin komplet, dhe më thonë, të kamerës ku jënë tërhek para. Thotë duhet me policie, me gjitha, oke, okay, me policie, umërëm edhe shkum. U sigurun vidjet, cedet, dhe më thonë, të kamerave. Policia ma bëjshin i shala, nuk është naj miki jo, tja po dikush në gjofshëm, që del tash kur tashen kamerë. Oke. Okay. Ishte nëjë personaj i njërë? Jo. E gjetëm, dhe më thonë, filoni kush ke krejt u pa në kamerë, ajtë të mos ditë për mi tërhek gjitha paret me rënë, po pikë një cigare të bankomati, i tërheke shumë ma e madhja 80 euro, 150 zi sa okon, i tërheke, apret, eshtë dhëske një cigare, pritke, e futke kartelen, prap paret tjera, dhe më tonë, kështu që videoklipi ke mirë. Hermal, u krykje procedur, e gjetën, e murën, e mshelen. Me shku drejt gjukatës. E futën burgë? Gjukatës, po. Edhe dulem drejt gjukatës, edhe dulem në gjukatë. Edhe unë, gjatë gjithë kohës e kinësha një parandjen që ja bëjshë a gjukatësës, të lutë mësë më balafaqa balë bal me të se nuk e di, se di, mësë më balafaqa. Jo ta duhet pa tjetër, është me legje, me regula, me tëna që ti duhesh mu balafaqu. Okej, okay, u balafaqova me të dhe me të nërmal, gjukatë, edhe ajtë të i keme pas ditë që ka qenë labi, unë kur nuk e kësha bo këta. Prapë dhe me të në kështu, po unë nuk e isha në cikletë dhe isha në dilemë. Hermali, tha 10 minuta o pauza, kam dalë jashtë pauzës, kam dalë për jashtë. Kur jam dalë jashtë, si sot, po e thëmë me plët zemër, se kur po e flasë, do me thonë po e ndjejë edhe atë momentin, që unë e kisha një babë që faktik e shëdisha që nuk ka me qenë, nuk ka me egzistu, edhe më vjenë vish nana e ti djallit, edhe më afrohet nga thëtë, djalli jam thëtë, nëse ka mundësi me falë për shkak se unë jam smut për kancerit, gjitha ato hajni që i bën për me ble i lashtat e mija se janë shtrajta. Normal vi që jëmë hymë randa dhe këmë të nësans, unë nuk du kur gjo. Jëmë hymë randa, nuk du kur gjo. Edhe, wow. Si sëd, po të thëmë si sëd, po më delë para ftyrës, edhe i shala, po të thëmë që prapë edhe pri këtu e fale, i kuja. E fale hajdudin? E fala. Edhe ai pra dhiste nga që e oma ishte po, me kancer edhe ai po, po do blente ilaçet. Ato kanë fjalët e Tëmës që e tha, domethënë, tash unë nuk po e di. Po më vonë e ke takuar me këtë nuk person? Nuk e kam takuar kur, a e di që avokatja pa thonë që më marr kontaktin e gjitha këto, po unë s'kam takuar kur, nuk kam dëgjuar kur për ta, po mbi gjitha, inshallah për Zot, prap them, prej këtij pozicioni ku jam, inshallah nonën e ka shëndosh e mirë, e ishala faktikisht ato para, ato që i ka marë, ishala kanë shku për i lashtë në të sajnë, e ishala shëndosh. E bravo, lapë. Është, dhe t'imaginosh që në gjithë këto peripeci, në gjithë këto faktisi që të a mundesh me paramendu, edhe prapë se prapë je para ekranit, edhe ranën tjetër, gjithmonë je i bësheshën, edhe gjithmonë je, po. Lapë,
Vjen keq për gjithë ato që ka ndodhur, vjen mirë që i ke kalu gjithë ato peripecitë, tashmë nuk do të ndodhi më asnjë gjë e keqe. Ermal, e shpallim. Ermal, nuk ka shans, derisa jetojmë në vend, derisa jetojmë. Jo, jo, nuk ka, nuk do ndodhi. Shpallë lapse, na myte. Mos, u bë vetë që nuk do ndodhi asnjë gjë. E ka vendos. Asi gjë s'do ndodhi, asi gjë e keqe. Ermal është e pamundshme, domethënë pa ndodh, pa prap se prap. Si prap, un them jo, ky thot po do ndodhi. Prap se prap jetojmë, domethënë që ndëgjam, se shumica e njerëzve që na shikojnë neve na shikojnë që faktikisht na nuk smuhem. Na nuk hajm pasul apo grosh me çat lug që hajnë secila familja në shtëpi. Na nuk dim çka është me pastru. Na nuk dim domethënë çka është me qenë edhe me dalim mu taku një kafe që apo një lokal me pi kafe bashkë me gjithë tjertë. Mendojnë që na nuk jemi, faktikisht nuk jetojmë për toke. Por në anën tjetër, jetojmë një vend, punojmë një vend, marim frym njejtë, hajmë buk njejtë, pim uj njejtë, gjithë shka i kena njejta. Po, vetëm qeshmen, vetëm të qeshmen e kemi më të keqe. Në të dy ore ke fonë sa ke qeshtin. Unë e kom generator. Jo, me thënë drejtën, ti unë... Ej, në të komentet jena si dhina ka në kras. Jo si dhina, si tele. Okej. Dhija është me e të meshme. Unë besuja se qeshja keqë, po kur kam t'i gjutë qeshme në tate, aqë shumë u bo qefi për veten. Dhe me qëra fjallë, ne kemi përgatit një insert me qeshme tona. Po, hajde. Që ju që nuk e përbaloni do të që keni tension, meni një adelat për shgjuës edhe shini këtë material. Gjiko, do një t'ju surprizit gjithve? Ku pja nisëm? Joja! Joja! Kur që është më në gjëz, më sporti, është traje gojen. Dhe nisë një groshë. Pa kafe me labin! Një bëdy me labin! Se shkini ca shpreje, jo? Pa. Kini ca shpreje puro shqip. Pa. Kurse ne kemi ca shpreje puro italiano. Për shembull, këta ne i themi antipast, këta i thonë para gjellë. Shi sa bukur, para gjellë. Është para gjellës. Para gjellës. Ne kemi antipasto, këtë farë, si që është asë e këptojë, dhe më thënë, është kundra pastës. Këta thonë barnatore, ne themi farmaci. Cila ma e mita, barnatore, farmaci? Këta i thonë autolarje, ne i themi lavazho. Pa lidhje fare, lavazho. A të tregoj ato me lavazhen, që ka ardhë për enën e parë një Kosovar në Shqipëri, dhe vjen edhe kure kalon ku finik tona, eshe, lavazh aty, lavazh aty, lavazh aty, lavazh aty, edhe ti njonin. Tët ku jetët, nuk i di vlovë, ka të një malë, ko ka lavazh. E ti të lavazhin.
Po marro lavazhje. Ti e larguar nga televizioni, përveç ti lajmi, doli dhe një lajm tjetër, si kur ti ke një gjë të ndryshuar me jetën tënde, me familjen, me gruan, tash jeni ndarë, jeni lidha, jeni... Na thotë don, je i ndar apo je i lidhur akoma? Na po presim diçka tjetër më pas, ky thotë je i ndar ai lidh. Ai era mal fjal gazetave jon ato, portaleve fjal. Po pra me portalet e kemi dhe neve. Mirë jemi shumë jemi. Jeni bashk akoma? Po çfarë thiti, thi një gjë ti, po presim diçka tjetër. Po tash. Mos ndoshta. Okay. Normal, ndoshta dush marr me këndu, jo me prezantu. Ore, ti i lyem flokët si i thinjur apo je thinjur? Se goxha i rije për të thinj kaq shumë. Normal është me gjan. Kjo është me gjan, domethënë edhe thinjura është me gjan. Kështu që është gjan familjare, domethënë ku faktikisht babi kur ka qenë moshën 25 vjeçari ka pas flokët. Ja kështu si i kam unë. Unë ndoshta i kam ly më herët, për shkak se dojsha për milion kur dalin për me dal gjitha komplet. I kam lyu kur i kam lyu në atë periudhë me ngjyrë zezë apo po me në ngjyrë tjetër, për shkak se i ka kur e lejsha ngjyrën ish një blek këtu, një blek këtu, një blek këtu edhe u dëksha si Milka sot. E kështu që u duke gjithmonë për mi ngjyrë që kur erdhë momenti që janë zbardhë këtë komplet edhe i lash ashtu që i kam. E di që është komentu që edhe sot i ngjyrë, po jo, kjo është ngjyra jam, këto janë thinjat e mia, ka komenta atë që edhe mjekrën, po jo, shumë interesant, që mjekra këtu as pak nuk është zbardhë, këto na faktikisht shijet që është zbardhë. Të kam parë që ti vë shpesh herë ata të ftuarit në personajet, në karakteret ndryshme. Ne kemi qenë me Labin, unë isha në karakterin e një taksisti, Labi ishte si një klient, një taksisti, edhe shikoni që ka ndodhur, e ndjekim. Përshëndetje, taksie? Përshëndetje, ha? Taksie? Jo, jemi anije kozmike. Më faqë të të një herë, përshka të se mendova, se ledzova që o taksi, mendova që o taksi. Ollo bo, taksi është më buqa mua beti bo, që më shokë të piti. Okej, so kushton dejtë të reni? Varet. Varja pak. Kute varme? Po varja pak. Po e di taksimetrim. Okej, nëse shpriton, pyte taksimetrim. Që është taksimetrim e njërije? Po po di nëse po... Po që kema t'je shumë? Okej, a e hop pra bagajën se ishte mi shako. Po? Ash! Shako? Shako. Pu. O, zëti mo. Mago. O, njeri. Qka kjo, E kalon një klient, edhe... Nuk e di, kur t'vi t'a mori, do t'a mori unë, ke unë s'lu gjo. Asi, gjo s'lu ke unë. Hajde vla. Vish pak. A vash, ta vish këtu. Që e t'u bodi më shok? Jam live në Instagram. Live në Instagram, e? Eee! Ho, ho! Më shëndetje. O, ku e qëmë këta? Ha? Ku do me qëmë këta? Ku t'i unë, kur t'i t'a mori zote? Po, si durohë kjo gjatë gjithë rrugës. Këtë brejtë. Kështu? Ke shumë drejtë. Jo si, ja regulojnë ti. Pjako, apë i qikohet? Kështu do vish? A shumë do vish? Hajde! Hajde! Po, që kemi? Shëndeti, puna, mirë, përgjësi?
Pështeti mirë, me thonë drejten, puna hajtë, mo, nuk ka shumë punë, me thonë drejten, është rritë shumë qmimi naftës, është rritë edhe shumë punë të takë taksat në grinë, për bashkia në grio, fëmija do me hongër, gruja do me uvesh, bukë, skemi, me hongër, do me pasaj, do me edhe me pa televizore, po do me këto, me lorat me ble, e kupto, do me thonë njëzit s'morin, sepse është ngrejtë edhe shpimi naftës, nuk ka mo, si shka qenë, a kupton, do me janë, nuk janë mo gjonat, shu, a kupton. Okay, thjeshtë, të pyta asa për edukat, se nuk është që nuk më interesën edhe. Këtë drejtë edhe unë e lëshova vetën fare, me thonë drejtën se këshu është, aty shko dhëmbi ku të shko gjuja, apo si është e shpreja. Po nuk, ore, mos kisi të japëm me të punë. Ore, punë s'ka, lek duen, nuk në del me bleja së drita të asuja, me diqem, ngejnëm, po ti me që mërësh? Si është kafegjia. Kafegjia? Po. Qo kjo kafegjia? Mire me kafe. Pi kafe. Zidhen me pi kafe, i thras me pi kafe. Ue! Me tonë punoj me kafe. Ki puno duke pi kafe? Po. Ue! Ure! Pune mirësht. Shumë pune buqe, apo ki kujdes mos të eqin nga puna? Ja, për me heqe vetën. A shumë, e? Ja, s'ka. Pas ke këfto mirë? Pa. Si është punë. Ja, po t'jap që 20 milja ka, po? O, që e këto? Po, nëse kushton ma pak, ma këthen kursurin. Nëse është ma shumë, unë i shtoj. O, perfekt. Ure, unë jam shumë korrekt. A du ta tërgoj që që ndodhi i Ermenionin? Jo, se nuk m'interesan. Shumë bukur. Unë njësa për Rinas, ishte për tiki për një pali. Mi po i bi telefoni, i kështë ra telefoni mu këtu. E kuptova, ma si kështë e hikë. Edhe erdha në shpi, gjeda telefonin. Mas thash nesme, njëtja njës direkt me post. Pagoha, lega njësa me post, e ka adresa, e gjeda adresa. Sire mi dërgoj buri huj 100 euro, mi ktheu me post, mi dërgoj 100 euro. On, një di morë lekat, 100 euro, një di fut në zarf, shkova pagova dhe lekët e postës, dhe ja dërgova prap ati. Sire i prap një dërgoj lekët, unë prap ja i dërgova, pagova lekët post edhe ja qova prap. A i prap një dërgoj, unë prap ja qova, a i prap, 600 euro kom hargju për t'i kthy ato i 100 euro. Po nuk e poj vetën. O, jam përrek për shugjonash. Bravo, t'lumë t'halal t'koft. Halal. O, po njoni në Elbasan. Ah, kjo në Elbasan ishte e fort farë, se e qova njoni në Elbasan. Erdi, edhe? Do u ktheva, kishte harru çakmakun. Një të shku në Elbasan, dy ditë ke kam përku, në për rrugën, në për lagje, e gjeta, urdhëro çakmakun. Bravo, super gest. Po t'i zdi korqarin që e kam po korqarit. Isha në korq, u ktheva në Tiran, vetëm kur u kujtova, edhe një të kthy prap në korq. Po, a në korq, qka kisha harru? Jo, kisha harru unë. Qka harrove ti? Kisha harruar t'i thosha, mirë pafshim dhe ja kalof shmirë. Kje e fort. Kje e fort, Shenka. Dhe se arritëm, e? Po, duket po, mlekto. Mlekto, të lutëm. Faleminderit shumë për muhabetin, për gjitha. Të lutëm, 10.000 lek dëmë japësh. Falune, 20.000 lek t'i komu japëm duket. Oh! Harrova fare, hiq menja. Ndush më këtesh kursur, apo... Jo, nuk ka nevoj fare, as me më këthy, as me bërë më shumë, jemi në regull. Po, ti sigurisht e korekt me gjithë pasajer që kanë qenë me ty. E disi është puna mërë parë. Juve Kosovarve gjithmonë ja ofusin taksiqit, prandaj dhe unë nga trova. Nuk i mora, 20.000 lek i mora vetëm. Ti edhe këndon. Jo ajse bukur sa unë, po këndon, domethënë. Edhe bën edhe moderatori në përdasma. Argëton njerëzit, ore, që është kjo puna që, që është kjo moderator në përdasma? Ma mëso dhe mua, kurse. Nuk i di, Ermali, unë pëtëm prapë se prapë unë kom pas fatin, edhe kom fat që jam pranu në atë mënyrë, edhe në anën tjetër, ndoshta pse
kam bo dhe jam I drejt për drejt edhe bashkë edhe me publikun me gjithë ata. Çfarë bën në përdasma? Në përdasma, po e marr një shembull konkret. Shumicën, domethënë që unë I di edhe dorsmat e 2017, domethënë sezonës verës, cilat jam se I kam kry më herët. Domethënë shumicën e dorsma, ma janë promotuar më herët. Kanë dëshirë, edhe sidomos këta janë bashkëdhëtarë që jetojnë jashtë Kosovës, jashtë Shqipërisë, edhe kthehen, edhe kanë qejf se ata kanë mundësinë, edhe kanë lek më shumë, ku falë të nërë sot edhe më nejmë bahem si Kosovë, ndështë me shumë shumë të ardhën, ma të mira, edhe në anën tjetër ata kanë dëshirë që dërës me atyre tjetë ma madhështore, edhe në anën tjetër labi si labë shkan ku faktikisht mirë mbrama mirë se erdhet, po e presim çiftin, ngrihem gjithë çifti, këto I bëj ato. Domethënë hapjen e fillimit. Si ai personi për shkak që është kryet, ai që këngëtar I orkestrës ose DJ. Po. Edhe në anën tjetër domethënë unë zakonisht e praktikoj me një herë mbas darkës, me një herë mbas darkës, me boni show. Një show mrenda për mrenda, dhe më thonë, mrenda për mrenda gjithçka kornizave të asoj dashme, ku faktikisht show është me të pranishmi që janë, gjithmonë në kra dhëndrit edhe nusës. O vla, po qa bëti për shumë, kërcen ato, ja ku po kërcen tani hala, hala, Ermal, edhe valen, Ermal, si sorka dhe futet gjaja. Po dush më arë me më pa. Dush më arë me më pa në darsëm. Jam shumë kurios, jam shumë shumë kurios, si që ishtë të them të më fto se do vi. Okej, unë komi publiku, ndështë ta shumë shpejt, komi publiku, do vi, dhe sepse ju kom kërku, atëve me familjeve cilat kam qenë vitin e kalum, ju kom kërku pjesë e mija ku janë edhe do t'i hulli edhe në YouTube edhe ki mundzi edhe me i pa se qka bëjnë darsëm. Super, super. Unë thash që pakës më heret që diçka... Vjen, e tash nuk qka vjen, nuk e di, kështu që mduhet pa tjetër, mduhet. O, zotë shyshyrë. Duhet me pasë edhe ami eventin, duhet me pasë edhe në Kosovë. Po, mirë është që të kemi. Duhet me pasë edhe në Kosovë. Po e morën, ti ta japin. Pse jo, që ide e mirë, ide e mirë. Lab, atë ka marrë mali për emisionin? Tatë. Ermal... Kur të mësohësh, edhe kur je bashkë me shikuesit, edhe në anën tjetër, kur e dinë, do me thonë që ki punu në gjatë tërkohës, edhe pa undalë kur, pa pauzë kur, pa pas asni pauzë në njerë, gjithmonë, do me thonë, edhe verë, edhe dimën, edhe të nkona e normal që të mungon pak, edhe si mësu me ndajtë, ka gjatë, se unë mu këgja gjatë, një mujtë ditë. Atëhere, unë do të ta heshë malin, Sepse kemi bo gati këtu. Ha, kafet. Kujdesi qikë se ne I kemi pa logo, se mos e këthe nga ana tjetër. A, okej, okej. Mos e këthe nga ana tjetër se na dele ama kafe. S'kanë paguar. S'kanë paguar, Marke. Nuk kanë paguar, gjimi si e mirë. Kështu që ja ku jemi në një kafe me labin, do të më marrë shmur në intervjist? Po, ajde ndrojmë vendet. Falete! Ermali, mi se erdhe një kafe me labin. Ore, falendirit lab për ftesën. Spari urime për komplimente me tja për dukjen që shpëdukësh. E kam bërë këtë dukje për të respektu ty, që e ke emrin lab, edhe unë jam versi lab tani. Kurse ngjyra është për respekt për dës dhe kjo viza e shire për partin agrara ambientaliste. Ermal, basim pyte shumë qka, edhe unë folja shumë qka, po gjatë kësaj për ju dhe saj e në klan, edhe saj ke dzingë mermalin. Cili prej musafirve dheri me sët ka bo ma shumë lajme? Mund të them që lajmin më të math e ka bërë më shumë lajme. Sigurisht që I pari, Sali Berisha, ishte aji që kryoj sensacionin më të math, Bleona po ashtu, Noizi po ashtu, e të tje, po ne kujdesimi, unë dhe stafi im, kujdesimi që atë lajmin të nëzirëm nga toka. Për shumë, në qofë se vjen ti tani, ne do nëzirëm një lajmë që Ja me qëfare leu kokën labi, edhe gjithë klikojnë, edhe pasaj del që ti s'ke bërë asgjë, dhe më thënë, kështë u bëzhurëm, këtë.
gjatë kësaj periude, më thonë për e flasë periudës sa je me dzingë me Ermaljen, unë e di që të ftumët zakonesh kur vinë edhe të thojnë faleminderit. Po. Ti faleminderimet nuk i këdo ashtë asë njëherë, që më unë i ki përmend. E këna të ferruat më abet me verën, edhe me Alketën, që që jemi kul tani. Por pjesa e faleminderimeve që unë kam bërë atëherë, ka qenë thjesht një, si që mund të marim një lajmë, cilin e këthejmë komik, po këshu edhe kjo ishe që e këthejmë komik. Por falenderimet ne i kemi nga fillimi dhe në fund, se i kemi brënda shpirtit, kemi shumë falenderus gjithë si familje. Thank you. Ermal. Në që se e qite malin, ndër malin. Mund t'i ndrojmë to se unë kam i balë pytjen për Facebook për t'a bë. Ermal. Kështë e Labi, në kafe me Labin. Oh! Lab, ishte shumë bukur t'isha në një kafe me Labin. Jemi gati tani sepse t'kan masakru të pytjet e Facebookut me komente. Jemi gati për pytje nga Facebooku. Gabriel Gjaferi thot, ke lyer mjekrën apo flokët? Se kam lyer as mjekrën as flokët. Më thonë mjekra për evren, ndështëta evren edhe kamera që... Egzon në Ramadanin, mos është kjo egzon i jona, po? Jo, kemi një egzon tu, kameraman. Si ndihesh pasi Lionel Messi të ka kopjuar stilën e flokëve dhe të mjekrës? E të meshme, e? Po, kum një, Lionel, kum një Messi mu poshë sytë e balit? Thomas Sipri thot, në qëfar moshe e ke lënë për herë të fundit qiqi në shtrat? Të me thënë, dërnë... Nuk e mbaj me ndo njëherë që e kam po në shtrat. Po të regon shukur të bëhet qiqi. Ermal, ajo zakonisht bëhet para emisionit, para se me ju, se t'kap ajo. E di, se t'kap cikleti këtu. Gzim Duda thot t'je një ndër kosovaret më të mirë që ka Kosova pas Fifit. Qaj ke këtë Gzim Duda në timin? Mos është daja këmi? Së Duda në bjarë. Ok. Thot, hajri quni, a të duket si kur i njën Albria dërgjone? Nga mjekër ndoshta. E respekt të dua shumë. Oke. Kili Shehi, thot, ky po që është mashkull modern, i kuruar, i depiluar, ke qefta shikosh. Ku e shef ky që i depiluar, se këtë s'kuptën? Jalla, Arjan Lega, se qa kesh këtë zhenë gashën? Qërë, ne i gashën jemi si para hithave. Nuk i di, nuk i di jemi shumë. Shëmë, e thash mi këtë? Shëmë, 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 i një shëmë. Kosing ngë. Qyshpo njëhesh si iftuar pasi gjithmon keftu mjësafirë? Është thashë dhe maherët, është ndjenjë interesante kur faktikisht je pjesë një emisioni, aq ma tepër dhe kur je musafer dhe përgjigjesh. Cilën nga këto femra, Ardian Malishi thot, cilën nga këto femra nuk e kishe refuzu? Zajmina Vasjari, Eni Koçi, Qileta Gjilaga, Elvana Gjata dhe Elifara. Cilën nga këto femra nuk e kishe refuzu? Asë njënën. Shumë bukur. Atere, Joni Ndresa thot, je i vetëmi Tila Binot që arrin të bësh bashkëngtare të gjitha trevave shqiptar, me qa formule arrin të bësh bashkë? Zdin, dhe shta respekti, dashuria dhe mbi gjitha është ajo mitësia e madhe që e ke, edhe në anën tjetër
ta shumë, po e flasë shumë hapë ta sërmal. Mm-hmm. Po e thire t'jemi një musafirë dhe t'jemi në studion tënde. Edhe fillove nënën tjetër vishta ta ngasmosh, t'ja qesh gjanat e këqia, mos ta prish mirë, ta ofendosh edhe mrenda për mrenda emisionit, dije që ai në musafirë më kur nuk ka me t'ardhë, për nënën tjetër ndoshta ka me t'prish punë, se ka me shku të tjetër ka me tonë, mos shko të Ermali, për shkak se Ermali është ai cilit fynë, ai cilit... Thuja që nuk ta do në të mire. Prandaj të duan të gjithë të lapë. Më duan për shkak se gjithmoni kam pas o afer vetës, për shkak që nuk kam ditë mi prit keq. Ta shumë për e flasë shumë hapta se dhe e kam thonë gjithmonë. Unë ndështa filimet e mija televizionit jam kritikua dhe për puna e gjuhës, për shkak se e ka pasar gjuhën, nuk e flet gjuhën Shqipe, po qysho vendi është edhe ku vendi, më varet këndë kjilë musafirë dhe edhe ti në qatë mënyrë. Por nënën tjetër, unë për veti personalisht musafirë, kër i kam pas ftumë që i kam marrë, më kanë hyjë në studio, unë e kam pas edhe ti e dimë fortmi që e kam një ambient studios, që e kam pas një ambient studios, ma shumë që është si në shpime konë. E ne si tradi që kemi shqiptartë, kur të na vjen njëreu, kur na vjen musafirin shpe, ne nuk di musafirin me thumbu apo me përzon me qitë për jashta, po mundohem gjanat matë mira që i kemi në shpe, me aservu edhe me prit njërën matë miren, të mundshme. E kjo ndështë ta okon ajo që e kom gjithmon, e kom pas pareme dhe kom brojt ato se si që e presi musafirin shpe, me prit edhe njëjtë në studion time kur ka qenë. Super! Ani bre, super. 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 Ky ishte Labi Not Gashi. Labi, unë të falenderoj dhe të uroj suksese në një kafe me Labin me zi shpresim që ti të fillosh. Edhe falenderoj që ishe i ftuari im për sot. Falenderoj që në ndoqët. Latë dhe mirë do shihemi të shtunën e ashme në TV Klan dhe në Klan Kosova. Natë dhe mirë. Hej, Labi. Jemi këtu me Labi Not Gashin, po përtundim në njëshin qikë të otit në zefëm ju pak, po e shëtis pak ti tregoj qytetin e Tiranës, apo me gjithë dhe ti se ke për herë parë që vjen kubëse? Kam kohë, nuk të në Tiranë, kam kohë. Po mi hajde bëjmë i gjiro. O, gota! O, gota, na i morët Labin! Stop! Ju a bëjo një foto. Vetëm lejni qëtë se jam morët frimen. Vendosën i reshtin ushtarët.